Kriza e re të çmimeve dhe ulja e ndjeshme e fuqisë blerëse si pasojë e luftës në Iran, po çojnë drejt boshatisjes tregun e frutaperimeve në Fier. Nga 75 tregtar sot numërohen vetëm 35 të tillë. E shkak kryesor i largimit të tyre mbetet pamundësia për pagesën e taksave, e duke çuar drejt falimentit të plot këtë treg shumë vjeçar. Ndërkohë qytetarët shprehen një zëri se rritja e çmimeve është e papërballueshme, e se prodhimet me çmim të lartë si domatja, specat apo kastraveci i kanë hequr nga lista e blerjeve. Si ju duken çmimet? Shumë të larta janë. Ja, 5 sallator, 1.500 lekë, 1.700 lekë kilja. Domate 2.300, pensionista e mine. Që të bëjmë? Nga sa kishit planifikuar që të pensionisni sot, keni reduktuar? Nga pak gjera kështu, nga të gjitha nga pak. Që të bëjmë ne? Duke parë këtë trend në rritje, mendoni se është e papërballueshme? Përballueshme, 1.500 lekë marim, 3.000 lekë marim burë grua. Ilaçe. Të fillonin bani dietë? Po, që të bëjmë të shënë? E qik ngritje ka. Po, sa që të përballueshme s'janë, pensionista e mine, aq marim. E vërtet është se nuk me shteti dorë për ne. Me bukra se këta punojnë për vetën e tyre. E di që ka ardhur një kohë, po punojnë këta fatkeqe dhe po hanë këta barkë drekit. Kështu ka vajtur sot. Por, ne shikojmë me shpresën e Zotit, ma se bëhet më mirë. Nëse vazhdon rritja? Se atëre, pasaj do përjashtojmë ngrënin nga çdo gjë e mundshme. Do rrim ka pjesë e asaj fukaralleku që kemi qenë tërkohën. Edhe bardoham. Po, bardoham se s'kemi arritur deri atje, po. E vërtet është që themi që të rritet mirëqenia. Kjo është më e bukur. Erdhët për të blerë? Për të blerë. Pse nuk blet? Do blejnë këtu poshtë. Ma shu, si them unë. Është malli qik më i mirë. Ju duken të shtrenjta tani? Po. Ka të shtrene, ka të lira, të shi që të themi ne. E përballoni dot? Po, edhe ne pensionistë edhe se përballojmë dot. Nuk e përballojmë dot. Në racion? Po, janë shtrene, ne pensione kemi tullë. Shumë të larta, e shikon ti? Që presha spinaj për marim. Mire domate me 3.500 lekë, më të janë gjëra shumë të shumë. Ne kemi pensionistën nëse përballojmë do të fare. Shumë e vështirë është bërë jeta. Neve doam buk me presha, buk me djatë. Ne s'kemi nga i japim, ne nuk e marim verë se janë çmimet kaq të larta. Sërse është këto ditë, për shembull. Çmimet kanë qenë të larta, janë ngritur shpejt, se shumë ngritur sot, apo për një javë. Janë ngritur shumë. Shumë vështire kemi. Megjithatë do mi jetoj me kaq sa të mundemi, nuk kemi çfarë bëjmë. Shumë vështirë me to. Ja, çmimet disa janë në qiell. Ato tjerat zakonisht janë në tokë. E keni të vështirë ti bleni tani? Nuk blem fare, ato që janë qiell nuk ashtu dot. Janë të ndaluara. Edhe dhel për kështu thanë, donte të ashtu, po janë pa pjekur tha, për rrushin. Pensionistët duket se janë të parët që preken nga kriza e çmimeve. Pensionet e ulta i detyrojnë të reduktojnë sa të munden blerjet, dërsa theksojnë se pa ndihmën e fëmijëve nuk mund t'ia dalin dot. 2 kokra moll 100 lekë, domatja 350 lekë, pa ndihmën e fëmijëve futemi e dalim bosh në treg, thot një pensioniste. Si ju duken çmimet? Shumë të kripura. 2 kokra moll 1.000 lekë. 2 kokra moll 1.000 lekë. Domatja 3.500. Futemi, mi që na mbaj fëmija. Pa ndihmën e fëmijëve? Nëse vazhdon rritja? Ja, do ulet. Kështu thonë. Zoti është me fukaran, s'është me agan. Edhe pse qytetarët janë përballur shpeshherë me rritje çmimesh, veçanërisht në prag të festave, një situatë kaq e zymt dhe e pashpresë nuk është ndier asnjëherë më parë në këtë treg simbolik të qytetit të Fierit.